Tashi do me dalë kjo, hardhuca. Kanë sha djalin, nuk të kam sha as njeri, as të kam rënë qaf, as të kam prek, as të kam bë kurgjo. Ik, maja të që ke, mu zhduk, mos e merr me mu. Se e di qa dën. Edhe e tu marrë vetin qaf. Po të them i tu se e di shumë mirë, se e tu më gju. Edhe e tu marrë vetin qaf. Ik mu i qafë, s'du mu marrë me femna. Mlera. Ka aty pa pik turpit, tash i muj, shka një rrin aty. Ta ke, ti, ku ke sedër ti për djalin tan, kur i rrin njerit, tu më sha djemtë, tu më sha grune, tu më sha nane, tu më sha bab, ti i rrin aty për ditë u zgërdhi. O Klajdi, ruju mas del, se për të prejnë bes. Ruju ti Klajdi, se për të kapin ruju. Ha kupton dhe me thonë, qa do të thotë kja, tu e mroj, tu i dhanë krah, një palaqeje, një palaqeje, një njeriu, njeriu ma i ullë që ka shqiptarizmin këtë botë, është ai. Njeriu ma i ullë që ka shqiptarizmin këtë botë, është ai. Dhe me thonë, është rrezik, është hall, është rrezik, është hall, me të ra ai njeri nder, me të ra ai njeri me pas problem me dhe. Tash ajo shkon edhe jep krah. E vjen mu këtu e më thot djali. Kush ka punë me djalin tanë më i zhele, po ik. S'ka kush punë me djalin tanë as me ty. Je sket e djegur. Numri juaj, si thojnë, ka fikur telefonin, si thot aja. Vodafoni e ka fikur telefonin. Nuk hapet mo. A me gjitha si e thuat? Ky numër nuk përgjigjet. Bravo, si ishte aja. E numri jotë, dhe më thanë skeda jote është djeg. Qysh në zallë të kirit? Ke kry Kartë punë. kartë djegur. Po. Ke kry punë ti, s'ke qa vjen këtu me na fol ne, më ke këtë më ke dhe unë s'kam ba si gjë në botë. Kaq. Ka me bëdha ke ardhë me për famë, laga, lag, laga, lag, ke desht më kap me njerëz, ke hangër shame prej Viktorit, prej ati, prej këti, prej këti, prej Noas, a thu ta futa unë edhe Noan. Ha, Noa Po është Noa është gazetar me çmim Nobel. S'ka më nuk e kuptoj. Unë se kuptoj gjë. Pse kapeni me mu dhe unë se u lëshoj rrugën? Unë ta çoj deri në fund. Piko vë se ke sa dush ti këto, go Ela, ke sa dush me ke mu ka. Ik shko ka po me Sami Dubajn. Se të gjun një lek. Se ti marën për gifta. Pike vëllas, unë s'gjuj lek, unë s'gjuj gifta, si gjë. S'merr gjë prej meje. Han shame, ta kapi një rëp të shtëpia ta bëj sakat, prej meje nuk merr asnjë gjë. Ik, shko ka po me tjerë. Unë si unë hyrë shumë rrallë në TikTok. Na dole ti zhubulane, do me marrë famë tash. Ka ja, se nuk tuk t'i hea kush syt ma, hajtë kape me Elin tash këtu dhe të marrë pak famë. Pa e më i vajzë punë tane. Shka pjerdhu. Ecë punë tane. Ecë se Elit ban dam. Nuk jam Klajdi unë. As Kozaku, as Nikolin Doda. Elit ban dam. Ecë vazhdo punën tane, jetën tane më mirë. Po nxjerr mesazhe, po ti nxjerri ç'a ti bëni tash asaj? Ka si bërë mu, si po nxjerr mesazhe aja. Çe mesazh? Po s'ka që nxjerr më, çka ka me nxjerr? Nga tres, që e kam Po ka shumë i pas e shkruajtur ajo li. Po ku gjë në kam të. Ka qenë moment të frymëzimi Eli. Po kur të nxesh në terezi janë një mëj tana unë. Po me thënë drejtën nuk du më marrë me të edhe, po jam mundu me evitu, me nej larg, sepse e di ku e ka qëllimin. Qëllimi asaj është të kapem me këtë tashi se unë do marrë emër, do më vi njerëz, a kupton? Dhe jam mundu me nej larg, me evitu, po e nuk. A kupton, ne ishim të nej me 200 veta, të bë muhabet kot pa lidhje, për qef tonë, ajo erdhi, për, a më shave ti mu, a shava unë ty, a mbane ti mu, ja po ky, ja po ai. A kupton, është, se kaja ka 2 javë që është me atë palaçën. Alberto Shkoj, e njeh. Rika dhe Klajdi, o Klajdi, po Rika dhe Klajdi, shkoj ke dhe Klajdi këtu, qeshka dhe Klajdi. Klajdi, Klajdi qeshin derisa qeshin. Qa do i thush Klajdit? Klajdit vetëm huni do ja nalin, qeshin e në dhe gojën. A kupton? O Eli, për zotin, se lesh është natyrisht për qef, Shiko përfundon këto qa live, si mori live. El Gangoja ti ka dhënë provat, ty jo Klajdi. Pshtove i natë, ta shohim si keme pshtu herën e dytë. Ta shohim se si keme pshtu herën e tretë. Unë ta kam ba premtimin, unë ty do të rraf një vit rresht. Unë ta kam dhënë premtimin. Herë ma pak, herë ma shumë. Herë ma pak, herë ma shumë. Unë s'do na lej. Plus që ke edhe tjerë që do të rrafin, se ke përmend shumë emra. Ke fut shumë emra në sherre, në probleme pa nevojshme. Më thonë, unë ta kam prej biletën për një vit të rrahun. Se këto tjerët mund ta kenë prej ma shumë. O New York, New Yorker, mi bëj të fala mamit edhe një motrën një gjatë që atë ke shtëpi të bukur. Ti New Yorker, e që Klajdi Keka King. Po bollo Klajdi, bollo Klajdi, pash zotin, boll e si tu lodhër e burri dheut, bollër e boll, boll. Boll mër djalë, boll. O Klajdi, a din qa? Më rrafë, rrafë për dje. Mendoj që do rrafësh edhe nesër. Për momentin, po ta fusi blok. Sepse ti nuk meriton me kanë këtu. Pe që, pe. Haj. Ta bana mute, nuk bana blok, që të na një gjosh. Ky mu më duke si infantil, si budall. Ashtu hiqet ai, hiqet si budall me marr letrat në Angli, po nuk është budall. A kupton, hiqet i ka gjitha rolet ai. E lot rolin e budallës, e lot rolin, ik prej këtu mërë ti, New Yorku që e ti, me shkërdhesh ajo. Blok. Hajde. Shko të Kingu. Ai ka, Klajdi i ka gjitha rolet. Ban rolin e budallës, ban rolin si kur dojnë me e vra njerëzit, i ban këto role, hap sherën e për TikTok me e rraf durnjaja, sepse do me marr letrat. Sa e din se në Shqipëri, ai groposet dikun, i gjallë. A kupton? E din ai, e din se qa e pret në Shqipëri. Edhe thotë, e vetmja mënyrë si unë mund të jetoj në Angli, në atë birucën ku është, jo shifni, ka 2 vjet një birucë aty rrin. E vetmja mënyrë është hap Letrat shikohet ai, me fjalë shikohet rekordi, çfarë rekordesh ke pas edhe në Shqipëri. Në qoftë se ti je i skeduar në një rekord që burg, ke qenë burg dhe për çfarë ke qenë, atëherë ti nuk klasifikohesh. Edhe rekordin e kemi nxjerrë, son po flas këtu tash, po ta dini edhe ai. Edhe rekordin e burgut e kemi nxjerrë, e kemi bashkangjit me letrat e tjera. Që nuk i merr letrat i ty për shpërpjetë. Edhe fal, lutem. Edhe peticionin e shumë njerëzve të migracionit, që ai mos përfitoj ma duke sha shqiptar. E duke shku në gjykatë shif se këta dojnë me më vra. Kupton? Po. Edhe nuk ka për t'ja dalë, sepse i ka has sharra dikun, që unë s'do t'i ndahem sa t'jem gjallë. Se atë stres që më ka dhënë e mu tash një muj, unë ati sa t'jem gjallë s'kam për t'ju ndalë. Nuk më intereson hiq sa budalla është. Se më shkruajnë do jo, po pse merresh me ato, s'më intereson hiq. Unë atë njeri do ta baj me var vedin. Kaq. Ta si që e tha o Gjilt. Jo, po, jo, sinqerisht, unë nga që punoj me fëmijë, edhe e, e shikoj shumë sensibilizuese këtë lloj, ty është për pedofilizëm burg, të dalësh tu në TikTok, të flasësh.